27 gushti do të mbetet një ditë historike për futbollin shqiptar. Tre ekipe pjesëmarrëse në turin kualifikues për në Europa League arritën të triumfonin. Festën e nisi Teuta, e cila mposhti me rezultatin 2-0 izraelitët e Beitar Jeruzalem. Më pas, skuadra e Laçit triumfoi ndaj Azerëve të Keshlas pas gjuajtjes së penaltive me rezultatin 5-4, pasuar nga futbollistët e Kukësit, që fituar me rezultatin 2-1 ndaj Slavia Sofia. Kualifikimi spektakular I djemve të detit, ditën e djeshme përballë Beitar Jeruzalem, ka entuziazmuar jo vetëm ekipin, por edhe tifozërinë durrsake. Skuadra, u dhequr nga Edi Martini, poshtë izraelitët me rezultatin 2-0 në sfidën e zhvilluar në Niko Dovana, e vleshme për raundin e parë eliminator të Ligës e Europës. Në përfundim të takimit, trajneri Teutës, Edi Martini, e cilësoi historike këtë fitore duke u shprehur se ekipi nuk do të ndalet. Historike është me gjithat aja që duhet përmendja janë forca këtyre djemve. Losin fort, losin me shpirt, japin 120% në fush, edhe ato që vinë nga stoli, edhe ato që losin. Ky grup është një grup që premton shumë për ecurinë edhe në të ardhmen. Normalisht ishte ndeshje shumë e fortë, e kishim studiu shumë mirë kundërshtarin bashkë me djemt, kishim një javë që punoshim nga mënyra se si ato lunin. Kishim mendu mas mirë të blokonin pikat e tyne, I lam qarkullimin e topit, por para raste konkrete, e dishim që ishte një ekip mjaft I mirë dhe I vështirë për dorë. Normalisht vujtem, fati dhe shishinum shumë shpejt, pastaj minutat tona djemt kanë vujt gjatë gjithë kohës për të mbrojtur rezultatin, kryesisht e markimi, mandej pjesa dytë, vetëm fillimi 5 minuta e para, 10 minuta e para, mandej morëm lojën kontroll, qarkullum topin, arritëm shënojmë golin e dytë, në qëllonim në një tjetër, edhe them që ishte fitore e merituar. Entuziazmin për fitoren e merituar nuk e fshehu as presidenti I klubit Edmond Hysembeliu, I cili vlerësoi lojën e djemve të detit. Është rasti dytë që mas se sa vjetë që bëjmë të ndërdirë, për fitore buri, falenari të shunat, që I kanë sa gru gogja, në dhe në gogja, edhe mendoj se do jetëm për parë. I të skuadrë fort sot, me patë bërë një Jeruzalemi, në skuadrë shumë fort dhe ne në merituam fitore. Ndeshjen e ndoqi live edhe presidenti I Republikës, Ilir Meta, I tili duke uruar ekipin durrsak për fitoren e merituar u shpreh optimist për ecurinë e mëtejshme të Teutës. Ishte kënaqësi për mua që të shijoja golin e dytë të Teutës edhe të fitore kaq të pastë të saj, të kualifikim, që na gëzon të gjithëve, pasi është mjaftë premtues edhe shpresojmë edhe urojmë që në të ardhmen Teuta të ecë në këtë drejtim edhe padyshim që ishte një fitore shumë e merituar. Edhe televizioni Adrianet uron përfaqësuesen e futbollit durrsak Teuta për këtë fitore historike duke shpresuar që do të vijojë me të tjera fitore.